Alliances ose mes lëvizjeve vendosë dhe lidhjes demokratike. Pra do të jetë kjo farë dera e dialogut, mundësi e hyres në edhe t'juje si qeveria, po ju e thani që nuk mund të ketë zgjerim të këti koalicion rrëdhëmish qeverisë. Pra pika parë, dialogua do të përshinë dhe dyta nëse keni oferta përshinë në qeverin kur? Unë jem nën kryetar, njëndër nën kryetarët, dhe besani që nuk ka asi informat që do të thëtë qarkullon brenda lidhës demokratike të Kosovës, po që të jetë rezervuar për mua. Do thëtë gjitha informatat ne i diskutojmë së bashku, po një çështje e tillë do thëtë nuk është folë, sepse nuk ka ndonjë kërkesë. Thjesht nuk ka pas kërkes që të zgjerohet koalicioni, apo lidha demokratike në tarmën të përfshihet në një koalicion për ta lehtësuar temën cila do të trajtohet në tarmën. A ka lidha demokratike Kosovës e ekspertizën në këtë fushë natyrisht që ka, do thotë në etapa ndryshme gjatë qeverisës apo bashkë qeverisës, autoritetet e LDK-s janë marrë me këtë temë, Zoti Haziri ka njohuri për këtë temë. Në momentin që dikush nga ndonjë adresë e kërkon ndihmën tonë, natyrisht që nga ne do të trajtohet dhe do të përgjigjemi me ato kapacitetet që ne i posedojmë. Nëse prej që ka fillu dialogu, Hashim Thaçi, Isa Mustafa, Ramush Haradinaj, Albin Kurti për pak, edhe Abdullah Hoti për ata muaj së ishin pushtet, nuk kanë arrit me mshel këtë tim, a besoni që mundet tash Albin Kurti në mandatin e ti të dytë për shkak se i ka 50% për dalim për i kretë këtyre që i përmenda ma herë? Mundësin e ka. Mundësin e ka, sepse e ka shumicën e votave në parlament,